Për mjushteri, so. 170. Hajde, ojre doft. Hajde, amin një shola. Gjdo mëngjes i adhurim Berishës nga fshati Konushevci komunës së Podojeves zbardh këto në tokat e ti. A i ka rrëth 5 vjet që merët me bakti dhe për këtë arsye kjo pun për të është shëndruar në profesion. Me puna me dele, so është e zërshme, është edhe e letë për ato cilin e dënë. Normale është që për një njëri i cili nuk e dënë, nuk është e letë me zgju në ora 5 edhe me fillu ditën, edhe mos me ditë në so ora bjen me flejtë. Ndozë 11 natës, 12 natës në zënë për fusha. Se nuk është puna veç që ki me lëshu t'i delen, po dohet me dhe mi asiguru ushqimin. Tash është sezona e verës ku mbledhet bari, sona, për to. Nuk e din kur ki mu këthyën shpesh, shembulën sa ora, nën stëp ti dohet me konën pun, mirë pa i cili e punën me vullnet këtë farë pune, nuk është e ronë, për mu është shumë e letë, e duhe edhe e punoj pa problem. Unë jam 22 vjeçare dhe besoj që për deri sot muj nuk kam e ndru. Nëse vazhdo në qështu, nuk e besoj që e ndrej profesionin. Kom provu me ndru për para, mirë po apet nuk o mujt, jam këthyje qëtu ku jam. Kemi pos edhe lëpt edhe dhit, mirë po apet nuk o mujt me gjithë vetën tjetër kun përveç se të delet. I du prej kashve, i du mas shumëti. Parat ishin sfidat kryesora adhurimit në fillimet e ti, pasi vullneti për punën, si që thot aj, nuk i mungoj as njëherë. Vitin e parë, kur kom fillu me firm, kom qenë me 10.000 euro bërgjë. Në vitin e parë, kom arrit, fol edhe për krahjes familjes, kom arrit që me e këthy komplet bërgjën, edhe më kanë met 24 dele. Prej tufës që e kom ble, tash është viti i 5 për momentin edhe i kom parafërsisht jënë 300 krerdele. Ideja ka fillu si një 17 vjeqar me atë ambicjen që me pos një biznes temin diqka, me qarkullu vetë. E kom pos si matë arsyshme që me fillu me dele. Tu e pos parasysh që kemi pos edhe para shumë kohë. Fitimin që e kanë lënë këtu nuk u mujt me marë shambull në përpun, ku kumë punu e në përvendet tjera, edhe kom vendos që me afilu e prap me dele. Si 17 vjeqar, për i bjen që 5 vite merë na non-stop me këtë firmën e deleve që e kom tani. Ajo qëfar e përmbush më së shumë të gjatë punës së ti është festa e Kurban Bajramit. Therja e deleve me këtë rast është këthyrë në traditë për të. Unë e kumë vendosë që ka duhe me bo me punën teme dhe shëqyrë prej zotit ja kom arritë dhe jam të ja dollë dita e ditës ma mirë. Kurbanin firmën tonë mesatarisht është duke usilë 170 euro. Therja edhe transporti është gratis prej firmës tonë. Therja kryet në firmë të na, për shqitje janë dikun për afërsisht 170-180 copa dele. Qmimi është të shku të rritë vit pas viti, arsua kryesore është se nuk ka kafshë në Kosovë. I kanë hek, nuk i dojnë mo, shkur të Shqipë, të konsiderën të prapa mbetu nëse mirë është me to. Shqitja, muj me të thonë që 50-60% është ma e madhe se vitet e kalume, tu e morë parasysh, lodhja është ma e madhe se po dohet me kry therjen. Nëse për para se kemi kry therjen, tash po dohet me kry vetë. Vitin e kalume, tu e morë parasysh, numri ka qenë ma i vogël i deleve, jënë konë 150 dele, jënë shqit 70 kurbona. Si vjetë numri është ma i madhe i deleve që i kemi në firmë, do me thonë është rritë edhe numri i kurbonave cilë t'jënë për shqit, deri tash jënë përësitu 120 kurbona, mirë po mendojmë që ka me vazhdu me u përësit hala, se si gjithet Kurban Bajrami i ka 4 ditë zgatë, edhe
4 dit Bajramit non-stop, thuj se jem të therë kurbona që për asiten. Vola, o mëlsinat jo, o mëlsinat veç musafirve, na as më ullë nuk mënëm. Qëllimet e adhurimit për të ardhmen janë që ta zgjeroj edhe më shumë fermën e ti. Mërgjimtarë të shumë munduan që gjatë fe...